ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike. Në fakt kjo mbrëmja do duhet të ishte një byro historike. Sot është 28 nëntori, 106 vite plot nga shpallja e pavarësisë Shqipërisë. Me këtë rast do doja të përcjellja një urim për gjithë shqiptarët kudo janë. Është një nga ato ditë që ne i konsiderojmë kuqezi. E tillë do përpiqemi ta bëjmë edhe mbrëmjen e sotme me panelin e të ftuarve për të hedhur dritë mbi ato çfarë ndodhi në nëntorin e 106 viteve më parë, cilat janë faktet historike të njohura, por edhe shumë enigma të mbetura për mënyrën se si u mbrit deri në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë dhe cili ishte fati i mëtejshëm qoftë i protagonistit kryesor Ismail Qemalit, por edhe të tjerëve, ata që u konsideruan antar të kabinetit të qeverisë së parë shqiptare, qeverisë së Vlorës. Përpara se t'ju njoh me panelin e të ftuarve, një material të shkurtër. Në një ditë të tillë, në 28 nëntor të motit 1443, Skënderbeu ngriti në krujë flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur 28 nëntor 1912 do t'ishte kjo dita e shenjtëruar e shqiptarëve, dita që sot kremtohet nga gjithë kombi si dita e flamurit, dita e pavarësisë, dita kur të gjithë kujtojmë me nderim të thellë plakun e urtë të Vlorës Ismail Qemali. Pas 106 vitesh, sot ende ka momente që mbeten të paqarta në zhvillimet e ditëve të edhshme dhe vendimtare për të ardhmen e kombit shqiptar. Si u mor vendimi për shpalljen e mëvetësisë, përse mbeti jashtë thuajse gjysma e territoreve shqiptare. Cila ishte mbështetja që pati Ismail Qemali? A ishte ky një vendim krejtësisht shqiptar? Përse nuk pati jetë gjatësi qeveria e Vlorës? Ku gjendet dokumenti origjinali shpalljes së pavarësisë dhe cilët ishin personazhet që shënuan rol vendimtar në këtë akt unik në historinë e Shqipërisë dhe fati i tyre? Ka një dëshmi të profesor Kristof Frashërit, i cili thotë se ka kontaktuar me personin që besohet se Ismail Qemali i dorëzoi dokumentat e qeverisë së Vlorës, përfshirë edhe aktin e pavarësisë, por që nuk u dorëzua asnjëherë. I vetmi dokument që kemi sot është një fotografi e Lefnosit e vitit 1937. Ndër vite janë hedhur një sër tezash, por edhe faktesh për çfarë ndodhi në Vlorën e vitit 1912. Së fundmi një nga studiuesit e njohur në vend, Shaban Murati, publikon një dokument sipas të cilit pavarësia e vërtet është shpallur në Durrës në datë 27 nëntor. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, është koha t'ju prezantojmë panelin e të ftuarve, duke nisur me profesor Ferit Dukën, historian i njohur, studiues, pedagog pranë Universitetit Evropian të Tiranës. Përshëndetje, mirë se erdhët, profesor. Dritan Egro, historian, studiues, gjithashtu është dekani i Fakultetit Shkencave Humane pranë Evropianit të Tiranës. Përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Egro. Dorian Koçi, historian, studiues, drejtori i Muzeut Histori Kombëtar. Përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Koçi. Profesor Duka, jemi përpjekur ndër vite të hidhet dritë mbi atë çfarë ndodhi në 28 nëntorin e vitit 1912. Gjithmonë jemi bazuar më së shumti të paktën opinionin në tërësi tek filmi Nëntori i dytë, sesa tek historia reale apo edhe imazhi i vërtet i Ismail Qemalit dhe i të tjerëve. Në fakt, si u mbrit, dhe pyetja është e përbashkët për gjithë, deri në 28 nëntor, deri tek ai balkoni i famshëm i ngritjes së flamurit? Po, Juli, e para, unë ju falenderoj për bisedën që keni organizuar, e qel këtë fjalë timen me një urim për të gjithë shqiptarët, sigurisht për ditën e flamurit, 28 nëntorin, është festa më rëndësishme kombëtare e shqiptarëve. Pa dyshim, si që thatë dhe ju, është një ditë, një ngjarje për të cilën sa do që është e njohur në gjithë botën shqiptare dhe jashtë shqiptare, përsëri ka mendime, ka opinione, ka kundërthënie, të cilat burojnë
nga fakti që pra nga arsye të njohjes, sepse historia shkencë dhe bazohet mbi njohjen, njohja siç dihet nga filozofia nuk ka fund, prandaj askush mos presi që në histori është thënë fjala e fundit dhe nuk ka për të thënë më pas 1 minute apo pas disa ditësh apo pa. Në histori sigurisht... Në fakt në histori po pasurohet. Jo, sidomos për ngjarje të tilla që janë ngjarje që shënojnë fillime epokale në historinë e popujve, pa dyshim që edhe vëmendja historianëve, edhe opinioni publik, edhe media dhe çfarë do tjetër, sidomos në raste të tilla jubilare apo për vjetorësh të zakonshëm, ndizen diskutimet, shpesh herë ndërhyjnë krahas historiografisë profesioniste shkencore, ndërhyjnë edhe historiografia amatore, pa dyshim që dihet që e kaluara, siç ka thënë një studiues britanik, është shumë demokratike se i përket gjithë popullit dhe gjithë populli duke e pasur pronë ka dhe të drejtën të ketë mendimin e tij, të thotë fjalën e tij për ngjarje dhe për fenomena apo dukuri të caktuara. Megjithatë, çështja është se historiografia jonë shqiptare dhe ajo e huaj sot ka një sër arritjesh të cilat e kanë ndriçuar në një mënyrë shumë, do thoshja, optimale këtë ngjarje të madhe, si dhe anturazhin, atë që e rrethon këtë ngjarje. Do me thanë, kushtet historike që e përgatitën këtë ngjarje, sfondi historik në cilin ndodhi, kontekstin ndërkombëtar në të cilin ndodhi kjo ngjarje, të gjitha këto unë mendoj qoftë nëpërmjet studimeve, qoftë nëpërmjet botimeve dokumentare, të cilat kohët e fundit apo vitet e fundit janë shtuar, sigurisht që kanë hedhur më shumë dritë, e kanë ndriçuar më shumë, por kjo thash nuk do të thotë që akoma do pushojnë diskutim. Sepse ka nevojë ende... Deri në çfarë mase, le të themi, është zbardhur apo është ndriçuar kjo pjesë e historisë së Shqipërisë, që është nga pjesët kryesore? Jo, sepse ka shumë hipoteza që vazhdojnë hidhen. Në opinionin publik ka një diçka që pyetjet janë për shembull për historianët, more kur do ta shkruani ju, kur do ta historia, thash edhe një herë, si shkencë nuk mbaron kurrë së shkruari, së rishikuari në shumë drejtime, ka opinione, ka zbulime dokumentesh, ka interpretime të reja të dhënash, por unë mendoj që është bërë një hap i madh përpara në ndriçimin e kësaj ngjarjeje që është përcaktuese për zhvillimet e mëpastajme në Shqipëri. Unë kaq kisha për këtë, nëse është fjala pastaj për kushtet historike që bët ju pyetje. E ndajmë bisedën, po, profesor Egro. Pak me atë që thatë ju me filmin Nëntori 2. Nga studimet e mia, më rezulton që ai duhet jetë Nëntori 3. Pse? Sepse Nëntori 2 është tentuar të bëhet në nëntor të vitit 1828, kur faria shqiptare e kohës e dal nga ombrella e Alipash Tepelenës, në kushtet kur Greqia përshkonte drejt procesit të pavarësimit, ata u mblodhen në Berat me gjyshin e Ismail Qemalit në krye, me Ilyas Podën dhe me Shahim Bey Helvinën dhe gjithë paria e Toskërisë, dhe kanë diskutuar për çdo të bëjmë me këtë që sot e quajmë Shqipërinë, ndërkohë që Greqia po shpall pavarësinë. Pra, tentativa e parë është bërë në vitin 1828, po në nëntor. Falë dokumentacionit osman, ne kemi raportin e Sulejman Bey Zharkanjit, e një beu nga Përmeti, i cili i ka relatuar sultanit çfarë ka ndodhur aty. Dhe aty ai thot në mënyrë të hapur, këta nuk i binden më urdhrave të sultanit, këta janë paria e Toskërisë dhe po shkojnë drejt shkëputjes. Letrat e mëpasme të Ismail Bey Vlorës, gjyshit të Ismail Qemalit që mban të njëjtin emër, e dokumenton krejt hapur kur thonë ka ardhur koha të mendojmë për avenirin e Shqipërisë. Pra, kemi një tentativë shumë të hershme, relativisht bashkose me fqinjet tanë në Ballkan. Pra, është një proces i gjatë i cili rezultoi me
aktin final në 1912, por nuk është rastësi që Ismail Bey Qemali, ai Ismail Qemal Vlora që njohim sot, është protagonisti i kësaj ngjarje të madhe. Brenda familjes tij ka pasur tentativa. Dhe për t'i vënë një sqarim kësaj që thash përpara, duhet kemi parasysh që një muaj e gjysmë mbas këtij kuvendi, që është kuvendi i Beratit, i 1828-s, Ismail Bey Vlora, gjyshi Ismail Qemalit, ekzekutohet nga Osmanët, ndërsa komandantët kryesor të viseve të jugut të Shqipërisë u masakruan në masakrën e manastirit. Dhe perandoria tha, viset shqiptare nuk i lejoj të shkëputen nga perandoria osmane. Çdo fragmenti historik, profesor, me gjak e kemi? Me gjak e kemi. Në atë kohë, kemi dy gjëra. Perandoria mendonte në kushtet e saj, si një perandori botërore, e cila nuk do të binte kurrë, ndërsa shqiptarët filluan të mendonin të krijonin shtetin e tyre ashtu siç ishte tentativa e kohës, siç ishte fryma e kohës. Por Sultani Osman bënte llogarinë të një gjë tjetër. U thoshte këtyre, ju keni gjithçka doni në politikë, në ekonomi dhe në jetën sociale. Jeni të integruar plotësisht. Pavarësinë nuk ja u lejoj. Prandaj nëntori i dytë, në një farë kuptimi, është nëntori i vitit 1828. Pra, gati 90 vjet përpara. Ajo u shtyp me gjak. Dhe pastaj kemi proceset tjera, sepse procesi i pavarësimit Shqipërisë dhe i çdo shteti është një proces, nuk është konjunktura ka peshën e vet, por është mirë ta shohim si proces se si ka ecur. Pra mos e konsiderojmë thjesht si akt, se gjithmonë e kemi konsideruar akti i shpalljes pavarësisë. Akti është finalizimi i një procesi. Nëse duam ta kuptojmë drejt çfarë ka ndodhur realisht dhe si erdhëm, sepse gjerësisht deri sot në modelet klasike dhe tradicionale të ligjërimit thuhet që shqiptarët u pavarësuan të fundit. Ky është fakt historik, por kur kanë filluar tentativat për të shkëputur nga perandoria osmane? Kjo është gati 90 vjet përpara. Në të njëjtën kohë me fqinjët tanë, me grekët dhe me serbët. Ja pak fjalën zotit Koçi, mbetemi po në të njëjtën pyetje. U krijuan rrethanat e përshtatshme që u mbrit në shpalljen e pavarësisë, apo kishte mbritur realisht limiti, nuk mbante më, ta themi shqip, dhe shkuam deri aty. Së pari, dëshiroj dhe unë të uroj gjithë shqiptarëve gëzuar festat, pasi është një ngjarje e madhe, dhe kjo përbën një nga ngjarjet më të rëndësishme të kombit. Unë bie dakord me atë që tha Dritani, që pavarësia është një proces, pra nuk mund të ishte vetëm një akt dhe një shpallje, dhe u krijuan në një moment rrethana, sigurisht që fillimet e luftës ballkanike dhe mund të përshpejtonin dhe mund të krijonin disa rrethana të caktuara në cilët Shqipëria do të tentonte, por që të arrijë deri aty ishte një proces i gjatë akumulues. Jam plotësisht dakord edhe me tentativën e shqiptarëve në vitin 1828, e cila është pak e studiuar, dhe kjo periudhë 1828-1831 në fakt është një periudhë që është lënë paksa në eshtje edhe për mungesë të dokumentacione ose specialistëve të mirëfillt. Profesor Egro është nga osmanistika dhe ka mundësi që të lexoj, por të paktën nëpërmjet qasjeve të tjera që neve kemi arritur në fillesat e pashallëqeve shqiptare është pikërisht fillimet e këtij nacionalizmi, pra kalohet nga një protonacionalizëm në një nacionalizëm të brisht. Sigurisht që masakra e manastirit me të drejtë siç e pohojnë dhe njerëz të tjerë studiues, e shtypi pothuajse 70-80 vjet pavarësinë e Shqipërisë, por unë do të thosha që disa gur kilometrik janë shumë të rëndësishëm. E para sigurisht është lidhja e Prizrenit, e cila për herë të parë shqiptarët dalin dhe në një mendim politik, e cila piqet dhe kërkohet edhe një autonomi dhe krijon kushtet e caktuara të mëvonshme që nëpërmjet një hapjes të një rrjeti shkollor dhe të kulturës pothuajse për 30 vjet, derisa të arrim tek provat gjenerale të një ngjarje shumë të rëndësishme, siç ishte Kongresi i Manastirit, që edhe ajo ishte po prapë në nëntor, nuk e di pse shqiptarët i përzgjedhin gjithmonë në nëntor, në datën 14 nëntor, 22 nëntor, sepse
Kongresi Manastirit me pak fjalë ishte që holli piketat edhe nëpërmjet përzgjedhjes së alfabetit për parafrimin e përqasjen e shqiptarëve ndaj botës perëndimore, duke përzgjedhur alfabetin latin dhe duke krijuar me korifejt e vet të mendimit me një bashkim unik shpirtëror midis të tre besimeve fetare, midis krahinave të ndryshme, infrastrukturën e duhur shpirtërore dhe kulturore për të arritur te dita e shpalljes së pavarësisë. Nëpërmjet studimit të dokumentacionit, unë besoj se për të plotësuar dhe profesor Dukën, një botim i mirë dhe shumë i rëndësishëm është i Iliri Ekonomi, i cili është një gazetar që nuk është historian i mirëfill, por që ka plotësuar një boshllëk shumë të madh te pavarësia, te libri Pavarësia, duke dhënë me itinerar dhe duke përshkruar qartë të gjitha etapat e pavarësisë së vendit, një monografi e cila u jep më tepër mundësi shqiptarëve për të parë se cilat ishin proceset historike. Është shumë e rëndësishme për të ditur që pavarësinë e Shqipërisë në fakt e bën familjet e mëdha shqiptare, domethënë dhe ndonjëherë nëpër atë film apo qoftë kjo e pasyruar edhe nëpër historinë zyrtare të Muzeut Historik Kombëtar apo dhe të tjera krijohet dhe ka probleme duke menduar që pavarësia erdhi si një lëvizje shumë e madhe, lëvizje popullore, nuk është se është ashtu, e vërteta është se ata njerëz familjeve të mëdha, të 40 firmëtarët, vijnë nga familjet më të mëdha shqiptare, janë të përzgjedhur dhe është pikërisht elita e komit, sepse edhe duhet ta kuptojmë që nacionalizmi, në momenti vilajetet, 4 vilajetet më të mëdha u përmendën apo jo? Nuk e di nëse janë në Vlorë akoma ato gurët që përfaqësojnë 4 vilajetet. Jo vetëm për të gjë, por nacionalizmi sigurisht që është ide e elitave dhe prandaj pastaj përhapet dhe divulgohet edhe në popull. Kështu që në këtë kontekst mund të përmendim dhe dy fuqit e mëdha, të cilat e ndihmonin dhe që për interesat e tyre, por që kishin edhe ato interesat e tyre. Do flasim edhe ke pjesa e ndihmës së mbështetjeve dhe kundërshtive. Po, ja, profesor. Juli ka një diçka në fakt që sigurisht profesor Egro ka të drejtë me momentin e 28-ës, i cili është një njohur në historiografi në fakt, edhe në historinë e Shqipërisë apo në shkrime e studime të tjera. Dhe është shumë i rëndësishëm, është e rëndësishëm edhe nga fakti që tregon se klasa ose elita shqiptare e kohës, e cila ajo që tha edhe profesor Egro, vinte nga radhët e pashallarëve shqiptarë. Dhe ishte, unë e kuptoj edhe atë që ka thënë gjyshi Ismail Qemalit, por më tepër se sa një tentativë apo një, se ishte kuvendi i Beratit për shembull, i cili e anoncoi e potencoi faktin që çdo bëhet me Shqipërinë pas shtypjes së pashallëqeve dhe pas reagimit të klasës sipërore shqiptare ndaj privimit nga privilegjet që kishte më parë për hir të vërtetës. Dhe ishte një reagim, do thoshja unë, në rangun e pashallarëve të bejlerëve. Dhe nuk mund të kërkohet ndërgjegja kombëtare e formuar, nuk mund të kërkohet mendimi apo ideologjia kombëtare e përpunuar ende, do mendoja unë, në mjedisin e atëhershëm shqiptar. Qoftë nga pashallëqet, Ali Pashte, Pelena dhe Bushatllëjt e Shkodrës, qoftë dhe në reminiscencat që ishin këta bejlerët, pastaj si që ishte Ismail, Bejvlora, apo të tjerë, Zyluftar Poda, të cilët u thoqën kryengritje të rëndësishme, dhe unë këtu do plotësoja kolegun që jo se s'është e njohur, është shumë e njohur kjo, biles janë bërë dhe botime dokumentare nga studiuesit për këto faza, por unë do thoshja që kjo ishte fazë iniciale, fillestare. Ishin shpërthime të momentit të një klase e cila nuk mund të merrte përsipër atë që ndodhi më vonë për arsye ideologjike, për arsye të tjera, dhe do të duhej një punë e madhe që filloi pas Tanzimatit,
punë e cila ishte një punë e madhe, veprimtari e madhe kulturore, e cila do formonte mjedisin, do të mbillte kulturën, do të injektonte arsimin kombëtar, të përgatiste popullin për ta përqafuar programin kombëtar. Sepse ne e dim që puna e rilindasve që filloi me tanzimatin e këtej, ishte një plejat intelektualësh me formim shumë të shëndosh, të cilët e vun atë në dispozicion të ndriçimit të popullit në mënyrë që populli të përqafoj programin kombëtar. Nëse populli nuk bëhet i vetëdijshëm për atë se çka do të bëjë elita në çdo proces historik, sigurisht që sukses nuk ka. Nuk mund të ketë. Tentativa ishte e lidhjes prizrenit më seriozja në këtë, pra është një proces i cili ka kaluar gradualisht, është formësuar vetë politikisht edhe klasa udhëheqëse, janë formësuar politikisht dhe kulturalisht edhe populli që do shkonte pas saj, dhe ky proces ka ardhur për fat të keq vonë deri në 12-ën, por mendoni që dhe në proceset pak me vonë si kemi në fakt. Dhe në 12-ën, deri në 12-ën, Faik Konica dhe të tjerë, përfshi këtu dhe Mitat Frashin apo të tjerë, mendonin që ende Shqipëria, mjedisi shqiptar, kishte probleme të formimit kulturor që të përqafonte atë që shtronte elita. Pra, ngjarja vetë nuk ndodhi, nuk mund të ndodhte në një mjedis i cili nuk e pranonte. Pra, ngjarja vetë ndodhi në një mjedis i cili ishte përgatitur me sakrificat mëdha nga puna që bën brezat e rilindasve. Okej, po, zoti Egro. Për të vijuar mendimin, kam dy gjëra për të thënë. Kur themi tentativa për të shkëputur 90 vjet më parë, nuk kam parasysh një shtet kombëtar të tipit klasik. Kam parasysh një bërtham shtetërore e qeverisur nga vetë shqiptarët. As më pak dhe as më shumë se sa Evropa bëri në Greqi dhe në Sërbi. Edhe po duhet të kuptojmë një gjë. Grekët, kryengritës, nuk luftuan në emër të kombit, luftuan në emër të fesë. Motorët e nacionalizmit në Sërbi dhe në Greqi u ndezën pas fitores së pavarësisë, pas shkëputjes më saktë. Ajo është pavarësi thuhet sot, ajo është shkëputje territoriale. Pra, ajo që paria, elita muslimane shqiptare e integruar fort në Perandorinë Osmane, për kjo ishte çudia në Stamboll, që megjithëse i kishte të gjitha, po kërkonte shkëputje. Dhe kjo shkëputje e tërboi Stambollin. Kjo është pjesa që nuk tolerohet. Është shkëputje, separatizëm. Dhe ata do e qeverisnin vetë. Pastaj vim. Kjo ishte e para gjë që desha të thosha. E dyta, është folur pak për doktrinën shqiptare të nacionalizmit. Të gjithë i turremi lidhjes së Prizrenit, por harrojmë që nacionalizmi shqiptar ka dokumenta themelor. Që janë? Që janë e vërteta mbi Shqipërinë dhe shqiptarët e Pashkovasës e vitit 1879, në cilën jepen për herë të parë kufit etnik të trojeve shqiptare. Dhe e dyta, ajo që kjo vepër u ndëshkua për të mos u futur në shkollë gjatë një shekulli, ishte fakti që ai aty thoshte, ne duhet kërkojmë autonomin nga Perandoria Osmane, po jo shkëputjen. Pse? Sepse Europa e orientoi procesin e pavarësimit të shteteve fqinje mbi bazën e fesë fillimisht. Dhe Greqia dhe Serbia fillimisht janë shkëputur dhe lufta është bërë në emër të fesë së krishterë. Ndërkohë që shqiptarët ishin islamizuar gjatë Perandorisë Osmane. Edhe kabineti parë qeveritar Ismail Qemalit ishte 5 muslimanë dhe 5 të krishterë. Vim tek ajo. Dhe po të lexosh me kujdes 20 vjet më vonë, veprën e Sami Frashit, Shqipëria çka qenë ç'është dhe ç'do të bëhet, ai e avancon 20 vjet më pas duke thënë, ne do të pavarësohemi nga Perandoria Osmane. Por kur në momentin që Perandoria Osmane do të bjeri gjatë kësaj kohe, do punojmë fuqishëm për ndërgjegjësimin kombëtar, kulturor shqiptar. Edhe po të shohësh, të lexosh librin e Ilir Ekonomit dhe për intervistat e fundit, të Ismail Qemalit thotë, tani është në momenti, pse Perandoria ran Ballkan. Nuk kishte më
ose me autonomi nuk shkonin gjikundi. Vetëm pavarësia mund të çonte. Pra kemi një kurb të një mendimi politik që ka evoluar nga 1879, që ka filluar më parë, por është formalizuar me dokumenta, siç e kanë të gjithë shtetet. Dhe vim tek 1912 me veprimin politik të Ismailit Qemali. Një pyetje për ta konkretizuar pak. Ismail Qemali dhe gjithë ata që e ndihmuan, e pasuan, e shoqëruan dhe u bën pjesë e këtij procesi dhe këtij akti. Nga u mbështetën, pati mbështetje të shteteve të fuqishëm, të caktuar, cili ishte qëndrimi qofte dhe i fqinjve tanë në atë moment, sepse një shpallje pavarësisë së Shqipërisë kanë përshtypjen rrezikonte aspiratat e tyre për të patur troje shqiptare, sikurse dhe arritën dhe i morën më pas. Atëherë, dokumentat britanike e thonë shumë qartë. Shqetësimi i elitës shqiptare që në 1828 ishin dy. Kur po pavarësohej Greqia, deri ku do shkonin kufit e shtetit grek, dhe e dyta, elita shqiptare kishte shumë kujdes, e thot Meyer, i zëvendës konsulli britanik në Prevez, që të mos shfaqen interesat e elitës shqiptare të njëjta me të perandorisë osmane. Pra elita myslimane shqiptare ishte ndarë nga perandoria osmane. Qartazi. Prandaj, tani, Greqia falë mbështetjes fillimisht të Rusisë dhe pastaj të Greqisë, të Anglisë dhe Francës, brenda 100 vjetësh ka trefishuar territorin e saj. Kufiri fillestar i shtetit grek ka qenë diçka mbi Athinë deri në Patra. Po? Pastaj, nëpërmjet konferencash, platformash, hedhjesh në tavolinë të projekteve tyre kanë avancuar vendimi politik i fuqive të mëdha. Po kështu edhe shteti sër, që ka pasur mbështetjen ekskluzive të Rusisë. Dhe do të ishte e udhës që të perceptohet drejt se çështja shqiptare duke si një çështje e një shtetit vogël. Ka angazhuar që atëherë politikën botërore dhe ishte pjesë e çështjes lindore që konsistonte në shkatrimin e perandorisë osmane dhe ribërjen e Ballkanit, ricoptimin e Ballkanit në favor të Rusisë dhe të shteteve të Europës, por tash ishte çështja këta shqiptarët mysliman ku do shkojnë. Kjo është pika. Kjo është pyetja. Pse? Sepse që kur shkelën në Ballkan, për Europën filloi një proces, që kur shkelën osmanët në Ballkan në vitin 1352, filloi ajo që njihet me emrin çështja lindore. Marrja e Konstantinopolës e futi në projekt tërheqjen e botës islame që erdhi në Adriatik, tërheqjen në detin e Gje apo në mesdheun lindor. Pra është një proces shumë i gjatë. Dhe shpallja e pavarësisë, akti i pavarësisë së Shqipërisë është një gur kilometrik në zgjidhjen përfundimtare të çështjes lindore që kulmoi me krijimin e Turqisë republikane. Çfarë ndodhi me qëndrimin, përgjigjet kushdoj se jeni tret barabar normalisht, me qëndrimin e Turqisë, qëndrimin e Osmanëve kundrejt Ismail Qemalit në momentin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Se ka gjithmonë një pyetje të madhe, si është e mundur që nuk u arrit të pengoj Ismail Qemali? U tolerua, u lejua? Jo, Ismail Qemali ka një gjë që, do më thanë, ngjarja e pavarësisë, e thash që në fillim, kërkonte disa kushte. Kërkonte e para përgatitjen e elitës, kërkonte shënjimi i një protagonisti i cili kishte cilësitë e duhura për të marrë përsipër këtë angazhim të madh kombëtar. Por që nuk ishte një përzgjedhje rastësore, as një iniciativë individuale apo jo? Jo, do ta them pse nuk ishte rastësore dhe thash edhe kontekstin ndërkombëtar, faktorin ndërkombëtar që ishte gjithashtu me rëndësi të madhe. Sidomos në rastin e një populli i cili, me thënë të drejtën, këtë kishte pak problematike për hir të raporteve fetare dhe për hir të shumë rrethanave tjera. Unë do të thoshja që personaliteti i gjetur dhe i shënjuar për këtë sipërmarrje ishte Ismail Qemali. Ismail Qemali që nga 1 maj 1900, kur u arratis nga perandoria osmane, e bëri të qartë në vija të trasha
që ai do t'i përkushtohet tani e tutje projektit kombëtar për arritjen e qëllimit strategjik të shqiptarëve që ishte mëdhetësimi i tyre nga perandoria osmane. Pse Ismail Qemali? Ismail Qemali i kishte të gjitha të dhënat që nuk i kishin rilindasit e tjerë. Do me thënë, nuk ishte aq të kompletuar sa Ismail Qemali. Ismail Qemali njihte mirë administratën osmane, kishte qenë pjesë e burokracisë osmane. Në punë si lartë, madje. Dhe jo vetëm kaq, por ka qenë gjithnjë në anën e proceseve përparimtare që janë zhvilluar brenda perandorisë osmane. Po të shikoni, Ismail Qemalin e gjenë në anën e kushtetutës së Mitat Pashës, ka qenë një nga bashkëpunëtorët kryesorë të Mitat Pashës në 876, që ishte një hap i madh me rëndësi revolucionare në perandorisë osmane. Pra ishte intelektual i moderuar? Jo, ishte, do me thënë, njifte mirë administratën osmane, njifte mirë funksionimin e shtetit, që nuk e kishin rilindasit e tjerë, ishin intelektual të shkruar. Ishin idealist më shumë. Kurse ky ishte intelektual, të cilin Syria Vlora, që ishte dhe kundërshtari i tij, e qunë një det me dije, për hir të vërtetës, ishte shtetar, dilte nga shteti Osman, kishte qenë brenda tij, e njihte mirë atë, i kishte bërë sultanit raporte për përmirësimin dhe ecjen përpara të perandorisë, dhe plus pastaj që Ismail Qemali ishte personaliteti që kishte në një farë mënyre edhe mbështetjen e njërës fuqi apo tjetër. Në fillim kishte mbështetjen e Anglisë, kur u arratis nga perandoria osmane, si i tillë eci deri në revolucionin Gjon Turk, dhe pastaj edhe Austro-Hungaria, që ka qenë protektoria kryesore dhe frymëzuesja kryesore, përkrasja kryesore e pavarësimit të Shqipërisë, natyrisht që pavarësisht se nuk e kishte 100% të adhuruar, sepse dyshonte që Ismail Qemali mund të ishte i një fuqie apo një tjetre, prapë se prapë arritin konkluzionin që është figura e vetme që mund të realizoj këtë. Prandaj mori bekimin e Bertoldit dhe dihet ajo që erdhi dhe shpalli. Mirë, duhet të ndërpres për një hapësirë publicitare dhe në pjesën e dytë do doja më së shumti të ndaleshim në ato që mund të konsiderohen drithijet apo të pathënat apo të panjohurat e gjithë kësaj pjese të historisë. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, flasim për pavarësinë e Shqipërisë, për aktin madhështor të Ismail Qemalit në 28 nëntorin e vitit 1912, plot 106 vite më parë. Kishte diçka, profesor, për të shtuar për... Dy momente përse përket fuqive të mëdha. Çështja kryesore që kishin shqetësim fuqitë të mëdha ishin dy gjëra. E para të shpërbënin perandorinë osmane, sepse kishte kontrollin e gjithë rrugëve tregtare botërore të kohës. Edhe e dyta, të ruanin balansat e fuqisë së tyre në rajon. Dhe kjo është më e rëndësishme se e para. Pra, kur ta ribënin Ballkanin, Anadolin, Mesdheun dhe detin e Zi, të ruanin balansat e fuqisë që mos krijoheshin fuqi potente mbi të tjera. Po, pas 853-shit ka qenë status quo-ja. Bukur. Ruajtja status quo. Pikërisht, ruajtja i dëmtoi shqiptarët. Ka një fakt shumë interesant. Presioni kryesor vinte nga bota slave, kryesisht nga Rusia. Në fund shekullit 19, fillimi shekullit 20, megjithëse perandoria osmane dhe Austro-Hungaria kishin të njëjtat interesa në rajon. Nuk kishin asnjë pikë që ndaheshin, nuk bashkëpunuan asnjëherë. Pesha historisë ishte shumë e madhe nga pas e luftrave, që i bëri që këto të mos ndihmonin procesin. Pra, ai status quo-ja dhe balanca e fuqisë është shumë e rëndësishme. Dhe në këtë kontekst duhet vlerësuar edhe procesi i shpalljes, akti i shpalljes pavarësisë në atë moment me mbështetjen e Austro-Hungarisë, të Italisë dhe të fuqive tjera, pastaj dhe qeci. Për sa i përket perandorisë osmane. Perandoria osmane edhe në atë moment nuk i shkonte ndërmend të tërhiqej nga tokat shqiptare. Por?
Por, e bëri atë akt dhe i dha urdhër kreu të ushtarak të vilajetit Janinës, Esat Pash Janinës, lejohej Ismail Qemalin se aleanca e shteteve ballkanike po i jepte fund sundimit Osman në rajon. Dhe viset shqiptare do kishin më lidhje territoriale, siç nuk patën. Dhe në këtë kontekst bëri një hap për të lejuar shpalljen e pavarësisë, por nuk e ka njohur shtetin shqiptar deri në vitin 1921. Pse? Sepse mendonte që një ditë do kthehej prap si një perandori botërore, për konjunktur po ju lejoj, por unë do kthehem prap një ditë atje. Dhe në këtë kuadër duhet vlerësuar edhe toleranca, le të themi. Haxhi Qamilit me lëvizjen e Dumbabën e tjerë. Ndërsa kur lufta e parë botërore i dha fund pretendimeve të perandorisë osmane dhe u hap rruga për krijimin e Turqisë së re të Mustafa Kemalit, lëvizja ishte në krahun tjetër, njoja ishte detyrueshme pastaj. Pra, kjo është në këtë kuadër duhet, ky është konteksti në të cilin duhet parë se si erdhëm ne. Pra, ishte një akt diplomatik ku kishim pjesë dhe ishim pjesë e lojës së madhe të fuqive të mëdha. Mirë, por ka një pjesë, po, që të kthehemi çik te këto pjesët që mbeten pak enigmatike. Zgjedhje e figurës Ismail Qemalit ishte përveç kësaj dhe si përfaqësues një familje se kishte mundësi më shumë me anë të krushqive që kishte me anë të pasurisë në portin e Vlorës, pra në një pikë strategjike të Shqipërisë, prandaj përfaqësonte të gjitha këto lloj interesa dhe ishte pjesë, domethënë, e Austro-Hungarisë pas vitit 1908, sepse për të qenë të vërtetës ai njihej si një filo-britanik, pra që pas vitit 1853, ku kishte darë çështja e status quo dhe Britania ishte një nga mbështetësit kryesore të status quo dhe të mos rënies së murit të Bosforit për të copsuar dhe për të rënë, atëherë dhe Ismail Qemali ishte një nga përfaqësuesit e kësaj politike britanike, të paktën deri në vitin 1908. Ndryshimi i kushteve historike, ardhja e Gjon Turqve në pushtet, futja e tij sërish në politikën osmane, atëherë edhe vetë austriakët i bëri për ti besuar dhe për ti dhënë pikërisht atë vison për të shpallur pavarësinë. Është njohur shpreha që i tha Bertoldi, domethënë se ku mund ta krijoj shtetin, dhe i tha merr një bajonet austriake dhe vendos flamurin e shtetit të ri. Pra, me pak fjalë ishte mbështetja austro-hungareze dhe italiane, e të dy këtyre fuqive të mëdha, pikërisht edhe në kuadër, po çdo fuqi e madhe kishte atë synimet e veta, por edhe në kuadër të rishpërndarjes së forcave dhe të territoreve, që përmendi dhe profesori Egro, për të bërë të mundur një ruajtje balance në momentin që otomanët do të përfshiheshin. Se ruajtja e balancës ka qenë shumë e rëndësishme. Një nga arsyet edhe të mëdhonshme, për shembull ndaj pretendimeve greke, që nuk është marrë ndonjëherë parasysh pretendimet e tyre për vorje e pirë nga fuqitë e mëdha, ose nuk është marrë seriozisht për të shtruar, ishte sepse në moment kur u krijua kjo Shqipëri që kemi sot, pra Shqipëria londineze, u quajt që kjo është Shqipëria virtuale që mund të rojë dhe mund të ketë të gjitha aftësitë gjeografike që mund të jetë. Prandaj kjo ka një rëndësi të veçantë. Dua për qenë shumë të shkurtër për këtë pyetje tani që të ndalemi pak tek ajo që thash më herët, tek pjesa e enigmave. Sa i takon raporteve të Ismail Qemalit me Greqin, gruaja e tij ishte greke apo jo? Me origjinë. Ndërkohë ka një pretendim të e Qeremblorës që nuk pati suport nga Ismail Qemali në momentin e rrethimit të Janinës. E Qeremblora dhe i ati i Syria Vlora, brenda familjes Vlora, kanë qenë kundërshtar politik me Ismail Qemalin. Edhe sigurisht, me gjithatë Syria Vlora për jetës vërtetës ka vlerësime shumë jashtëzakonisht të larta dhe të besueshme. Për raportin e Ismail Qemalit me grekët? Në lidhje me raportet e Ismail Qemalit ka pasur shumë spekulime, natyrisht polemika të forta midis riglindasve, është kritikuar nga Mitat Frashëri, nga Fanoli për këto çështje, dhe shkak për këtë është bërë fakti që Ismail Qemali sigurisht që ka bërë një bisedë me autoritetet greke në 907-ën, për ku ka pranuar që edhe kushtet e palës greke për Shqipërinë. Natyrisht,
si që kanë theksuar studiuesit, unë kam parë dhe raportet britanike për këtë çështje, kjo nuk është një marrëveshje që është marrëveshje, nuk është gjetur teksti i saj. Por është bërë, po e zem se është bërë dhe një marrëveshje verbale. Ismail Qemali sigurisht ka qenë një lojtar i fuqishëm brenda skenës politike shqiptare. Natyrisht që çdo gjë që ka bërë Ismail Qemali ka bërë dhe gabime, sigurisht, se figurat historike nuk mund të merren të idealizohen. Por, sigurisht, çdo gjë që ka bërë, e ka bërë në interes të kauzës kombëtare. Do me thënë, mendonte që pala greke, e ka menduar dhe Abdyl Frashri në prag të lidhjes Prizrenit, e ka menduar dhe Thimi Mitko akoma më shumë, e ka menduar dhe Faik Konica kur bënte bisedime në New York me konsulin grek në prag të Pavarësisë, dhe mendonin që Greqia është një fuqi e interesuar kundër perandorisë osmane. Dhe bashkëpunimin me te mund të sillte përfitime për palën shqiptare, sepse Greqia, pavarësisht nga bashkëpunimi, edhe ndaj faktorit slav kishte rezervat e veta për hir të vërtetës. Pavarësisht se bashkëpunonte me te, dhe patriot shqiptar, siç ishte Abdyl Frashri, i cili e provoj këtë në prag të lidhjes Prizren me Komitetin e Janinës, një marrëveshje me Greqin, që nuk u bë sigurisht, edhe Ismail Qemali, por nuk ishte ashtu siç kritikohet nga bashkosit një rënje e Ismail Qemalit në kurthin e politikës greke. Ismail Qemali i njihte mirë kujtimet e veta, të dhënat dokumentare tregojnë se njihte mirë edhe qëllimet që ushqente Greqia ndaj territoreve shqiptare. Miles flet edhe për faktorin Arvanitas, për peshën që kishte ai në Greqi e tjera etj. Që dhe kjo pjesa Arvanitasve do një emision më vetëm, jo, më fal, vetëm një fjali. Do me thënë, kritikat që janë bërë Ismail Qemalit për këtë, për filo-greqizëm, sigurisht sipas meje janë të pavërteta dhe u tregua e pavërtet me aktin e madh që ai bëri në Më nxirni pak, ju lutem, aktin e pavarësisë, letrën, aktin e pavarësisë. Dua të ndalim pak tek pjesa që ka ngelur mister, ka një sër teorish lidhur se ku gjendet ky dokument që shohim në ekran, ku gjendet realisht dokumenti original, sepse kjo është një fotografi e publikuar nga Lef Nosi në 1900 riprodhimi i dokumentit në 1937, por që originali nuk dihet. Ndërkohë, një negativ është gjetur, në mos gaboj, edhe tek fondi Marubit, në mos gaboj, apo në Korç? Po, në te fondi Marubit në 37. Do të thënë, këto dyja janë të vetmet gjëra që kemi. Tani që nga akti themelor. Ndërkohë, cilat janë indicjet që kemi? Profesor Kristof Frashri thoshte kam kontaktuar një person që besohet se ishte djali i dytë i Ismail Qemalit, jo me djalin e dytë. Ishte një person që profesor Kristof Frashri nuk e thot identitetin. Por pretendohet se mund të jetë. Spekulimet e mëvonshme janë që mund të jetë. Gjithçka lidhet me shtëpinë e tij në Strug, ku janë gjetur dokumentacione në arabisht, por nuk është gjetur kjo. Pra ku mund të ketë përfunduar dokumenti origjinal? Edhe për publikun, në 62-shin, profesor Kristof Frashri thotë që pata mundësi që në një dhe mos harrojmë është 50 vjetori shpalljes pavarësisë, një person më afroi aktin e shpalljes së pavarësisë për ta parë, unë e pash dhe kur i kërkova pastaj për ta dorëzuar pranë një muzeumi edhe kundrejt një shpërblimi, nuk pranoj për disa arsye të tij, sepse i trembej, mos harrojmë, jemi në vitin 1962, një pjesë atyre që kam firmosur, aty kam patur probleme me pushtetin e asaj kohe, sepse janë për ndjerë ku janë vrarë. Ky mund të ketë qenë një pjesë e familjes së eliteve që identitetin sërish Kristof Frashri nuk e tregon, dhe më vonë, kur e kam pyetur, i thotë nuk është në Shqipëri, ai nuk është më në Shqipëri, ka lëvizur nga Shqipëria. Pse i lidhin me djalin e dytë Ismail Qemalit? Me djalin e Ismail Qemalit, e lidhin sepse qazimi djali i Ismail Qemalit ishte pra një farë mënyrë shefi i kabinetit të Tahatit, dhe ai ka vdekur në Strug duke patur me vete dhe një çantë me dokument shqip
osmanisht, janë gjetur shumë dokumenta, por jo akti i pavarësisë. Të cilat nuk është gjendur akoma. Pra, kjo është e vetmja indisjo. Siç ka dhe indisjo të tjera që thuhet publikimi i lefnosit, sipas meje, është deri tani i mjaftueshëm për të krijuar perceptimin dhe idenë. Megjithatë mund të ketë përfunduar në Serbi akti origjinal, se ka një perceptim edhe të këtij lloji. Kam ribotuar dokumentet historike të lefnosit, kur kam qenë në Institut Historisë, dhe kam egzaminuar këtë fondin që lefnosi, sigurisht, është një zë i fuqishëm për të vërtetën rreth pavarësisë, sepse ka qenë vetë në radhën e protagonistëve, ka qenë nga ata lefnosi si asnjë tjetër ishte i kujdesur për dokumentacionin, për proces verbalet, për gjithë shka tjetër, duket edhe nga botimi që a i ka bërë dhe ribotimi që ne i bëm sigurisht, po a i ka botuar vetë këto në vitet 20, që është merakosur shumë për të ruajtur si drita e syrit këto dokument. Natyrisht, unë këto, e tha edhe kolegu për profesor në ndjerë Kristofer Asheri, unë me profesor Kriston sigurisht kemi pasur, kam qenë në institut, nuk kam dëgjuar nga këto tregime që a i ka pasur të eksperiencës jetësore, por natyrisht është kjo që thot kolegu që i ka thënë shtyp, i ka thënë këto. Tani deri sa s'kemi një gjë, do me thënë, në dorë të originalit, unë them që ky që kemi sigurisht pare tushimet e komunizmit, se komunizmi bëri retushime. Kjo është pjesa pasaj që ndryshoi shumë çka në kolegu tha një pjesë, unë do thoshja shumica e atyre që firmosën atje, ishin u shpallën kundërshtarë dhe vuajtën mund ta kemi ndërkohë edhe kabinetin qeveritar të Ismail Qemalit, listimin në ekran, sepse vlen të përmendim disa personazhe se si përfunduan. Pavarësia e Shqipërisë ishte një proces normal për sa i përket elitave. Nuk ndryshoi elitën Nikol Kaçori, Fibeli Bohova, Mehmet Pash Deralla, të gjitha krahinat, të gjitha besimet dhe intelektualet më në zë të vizeve shqiptare. Pra, procesi i pavarësisë nuk e ndryshoi elitën, pra ishte një proces kalimi nga administrata e Perandorisë Osmane në procesin e shtet ndërtimit shqiptar. Me vështirësitë e veta, me ato duhet kemi parasysh një gjë. Po të bëjmë një krahasim me fqinjet. Procesi i shtet ndërtimit deri në vitin 45 u bë kryesisht nga ata që ishin të shkollës osmane dhe që njihnin mirë administratën dhe funksionimin e një shteti perandorak. Ndërkohë që shtetet fqinj, elitën e krijuan me ndihmën e protektorëve europian, edhe duke sjellë mbretërit nga Europa. Duke sjellë mbretërit, ata sollën dhe mentalitetin dhe procedurat dhe modelet europiane. Ne nuk e patëm këtë, për arsyet që unë i ceka pak më parë. Ishte një proces gradual, por nuk kemi prishje të elitës. Edhe në kohën e Zogut, këputjen e parë elitare në Shqipëri që pati kosto të lartë është vitin 1945. Dhe kjo pati një kosto shumë të lartë për ecurin normale të proceseve në Shqipëri në gjysmën e dytë të shekullit të 20 dhe për të ardhur më vonë në vitet 90 e më pas. Pra, ishte një proces normal që, si të thuash, kjo elit që e pruri vendin në pavarësi dhe në shtet ndërtim, me të mirat dhe me të këqijat e veta, dhe me problemet e veta, dhe me atë feshën e perandorisë në pisupe, dhe që kërkon të ndryshim në vitet 30-40, pa diskutim. Por, ajo që ndodhi në vitin 45 pati kosto shumë të lartë, sepse e prish elitën dhe filloi nga e para riciklimi i një elite të re. Filloi nga zero, ndërtimi i një elite të re. Në ala tradit këtë pjesën e rifillimit nga zero. Është shumë e rëndësishme për të bërë një dallim i kalimit të pjesës elitave. Vetëm duke para të kabinet, duket edhe një herë, të gjitha ata emrat që janë aty, për një boshllëk të madh, le të themi, për një hendek të madh që ekzistonte mes kësaj elite, që ishte edhe vetë pjesës së popullsisë shqiptare, e cila nuk kishte arritur akoma që ta bënte nëpërmjet një procesi
të hapjes së shkollave, mos harrojmë se procesi i hapjes së shkollave nga 1878 deri 1912 ishin rreth mbi 36 alfabetet cilat përdornin shkolla të ndryshme, gjëra të ndryshme, pra nuk ishte arritur një unifikim. Dhe kjo ishte edhe një nga vështirësitë e tjera, që prandaj kur tham në fillim, do të thënë që edhe nacionalizmi dhe krijimi i shteteve kombëtar është pikërisht e elitave. Kjo elitë e cila, siç e shikojmë, shumë e shkolluar, e kishte infrastrukturën vet në cilën do merrte peshën për ta çuar përpara idenë e konformimit shumë të vështirë. Dhe prandaj neve edhe sot e kësaj dite vlerësojmë vitet e Austro-Hungarisë 16-18 apo dhe të Italisë, që arritën dhe krijuan një administratë e cila u shpërnda dhe u divulgua kudo në popull dhe krijoi elementet e para të financës, të shkollës, të zyrtarëve shqiptarë me kurse të ndryshme, çka arriti nga 12-a deri në 21-shin të jepte një hovë tjetër zhvillimit të vendit. Prandaj janë disa procese të vështira që kërkojnë shumë tepër një kohë, cilën Shqipëria për fat të keq nuk e pati siç e patën vendin. Pra vendosja në një kontekst krahasimi midis Shqipërisë, Serbisë dhe Greqisë është shumë i rëndësishëm dhe Bullgarisë dhe Rumanisë për të kuptuar procesin e pavarësisë së Shqipërisë. Profesor, pse nuk mbijetoi ose pse nuk funksionoi qeveria e Ismail Qemalit? Unë do thëmë vetëm një fjali në lidhje me atë që thanë bashkëbiseduesit, në lidhje me funksionimin e elitës në periudat të ndryshme, të elitës shqiptare. Sigurisht, ajo që thanë kolegët është e vërtet që shtet ndërtimi në Shqipëri, epoka e re e shtetit pavaru apo e pavarësisë, funksionoi duke përdorur elitën e kohës Osman në përgjithësi. A ishte shembull i shkishëm normalisht? Por, jo, më falë. Por, elita e kohës Osmane në këtë kohë është një elit e transformuar në mentalitet, sepse është një elit e shkolluar, e rrahur nga fladi i perëndimit. Unë po marrë vetëm familjen Vloraj, për shembull, qoftë Ismail Qemali, qoftë Syrja Vlora, qoftë Ibirja i Krembe i Vlora, vërtet janë të shkollës të dala nga koha të ardhur nga koha osmane, por ama të transformuar në mentalitet, sepse bënin shkolla në Vjenë, bënin shkolla në me që se kemi dhe foton e famshme të balkonit, që realisht edhe kjo nuk është fotoja origjinale. Është një vjetorit. Qoftë Luiq Gurakuqi, apo Pandelit Sale, apo Mitat Frashi e tjerë. Sepse është një elit e cila vërtet nuk funksionoi si që funksionuan vendet e tjera balkanike me një elit transformuar, apo me elit tjetër, por ama një elit që ishte rrahur nga ky fladi perëndimit, një elit që kishte bërë për vete mentalitet perëndimor, dhe unë po ju jap një shembull për ta treguar ku reflektua kjo. Po të merrni vitet 20 të shekullit kaluar, në rindërtimin e shtetit shqiptar pas Kongresit Lushnjës, sepse u rimëkëm shteti shqiptar pas një agonie të gjatë nga 2013 apo 2014, ne kemi, po të shikosh, që koncepti i shtet ndërtimit është plotësisht modeli perëndimor. Po të shikoni për shembull se si funksionon demokracia në vitet 20-24. Se si janë, jo, më fal, kushtetuta, statute që quheshin, apo legjislacioni, apo debati parlamentar, reflekton faktin që elita vërtet e jona vinte nga koha osmane, por ishte një elit me mentalitet të transformuar. Dhe komunizmi, sigurisht, si që tha kolegu, e këputi... Pyetja e përbashkët, kushdo më përgjihet, pse nuk funksionoi, pse nuk mbijetoi, ose pse nuk pati jetë gjatësi qeveria e Ismail Qemalit? Dy gjëra kam për të thënë. E para, shteti shqiptar lindi, ishte një foshnjë që lindi në zjarrin e luftës, në zjarrin e lindi 2 vjet para fillimit të konfliktit të madh botror. Në shkallë ndërkombëtare ishin përcaktuar, përvijuar 2 bloqet kryesore, Antanta dhe bloku qendror.
konfliktet, kontradiktat, ne I shohim se si reflektohen në qëndrimin ndaj shtetit shqiptar. Sa luftë bëjnë me njëri tjetrin konsullit, për shembull. Si lufton konsulli austriak, për shembull, mendimet që ka konsulli austriak, të tjera ka konsulli britanik, të tjera, do me thënë, e gjithë kjo atmosferë, konteksti, reflektoi në shtetin shqiptar. Po pjesa e konfliktit brendshëm? Po dhe I brendshëm, sigurisht. Problemi është që lufta ballkanike, fillimi I luftës ballkanike e bëri domosdoshmëri shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. O do kishim Shqipëri, o do shpërbëje fare. Ishte çështje ditësh. Tash pjesa e brendshme, unë do të them një gjë tjetër, duke e parë si proces që ka filluar shumë më herët. Kur thash që çështja lindore do zgjidhej me tërheqjen e Islamit nga Ballkani. Osmanët erdhën në Ballkan dhe e sollën botën islame në Adriatik. Ambicia e çështjes lindore në zgjidhjen e vet finale do ishte tërheqja e botës islame aty kur sot. Minimumi. Dhe pavarësia e Shqipërisë solli lëvizje pllakash tektonike. Dhe problemi ishte që Europa dëshironte një Ballkan të rifituar, të kthyer në Europë, pa Osmanët dhe pa Islamin. Problemi ishin këta që ishin islamizuar çdo bëheshin. O do iknin me perandorin osmane në Anadol, dhe kemi raste të dëbimit të shqiptarëve në Anadol, në marrëveshjen greke dhe në Serbi edhe më vonë, ose do krijohej një shtet I vogël, I cili nuk do të ngrihej kur në këmbë. Dhe coptimi I viseve shqiptare me dëshirën e fqinjve, këtë synonte që ky shtet të mos ngrihej më në këmbë si një bërtham shteti, të themi hapur me shumicë myslimane, sepse I tillë ishte. Dhe gjatë periudhës së Zogut, po të shohësh edhe shkrimet e autorëve tuaj, është Shqipëria, mbretëria e vetme myslimane në Europë. Pra, duhet jemi të qartë, ishte gjeopolitik. Ishte gjeopolitik dhe prandaj lufta bëhej për Shqipërinë e Mesme, ku ishte Shqipëria myslimane. Dhe prandaj në projekte të ndryshme thuhet krijohej një bërtham myslimane të liej aty në Shqipëri, duke përjashtuar pjesët. Greqia të vinte deri në Vjos dhe Serbia zbriste deri në Drin apo deri në Mat. Pretendimet që I dëgjojmë dhe sot. Për fat keq. Kontradiktat e fuqive të mëdha kemi të bëjmë me projekte të mëdha gjeopolitike që kishte shekuj që bëhej, prandaj thash që akti I shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë është një gur kilometrik dhe jo vetëm për Ballkanin që mbjetoi me këtë shtet me shumicë myslimane, por edhe intelektualët turq mblodhën mendjen për të mbledhur në Anadol, sepse Ballkani iku, do ikte dhe Anadoli siç po ikte përpak. Dhe Mustafa Kemali këtë bëri në Anadol, që mblodhi të gjitha forcat dhe mbijetoi që u krijua shteti Republika e Turqisë së sotme. Se po të vazhdonim me mendjen të merreshim e Ballkanit, do ikte edhe Anadoli. Do kishte përfunduar. Ishte një paralajmërim për të mbledhur në Anadol. Një pyetje të fundit, sepse kemi kaluar dhe minutazhin faktikisht, por që doja ta bëja edhe këtë pyetje. Jo, te faktorët, thatë ju që pse shteti shqiptar pati atë fat të keq, domethënë që qeveria e Ismail Qemalit. Jo, lidhet me disa, unë përmenda vetëm një faktor. Pra në kontekstin e marrëdhënieve ndërkombëtare ishte I polarizuar faktori ndërkombëtar, fuqitë e mëdha, sa ato sigurisht kanë ndikuar në fatet e popujve. E dyta ishin ato që tha kolegu, pretendimet e fqinjve, sigurisht nuk e lanë të merrte frym, nëpërmjet edhe veglave të tyre në Shqipëri, që duhet ta pranojmë ishte Esat Koptani, një vegla kryesore e tyre, dhe e treta ishte edhe mjedisi social, që u përmend edhe nga kolegu këtu. Mjedisi social I Shqipërisë së kohës. Që nuk mund të funksiononte. Jo, nuk funksiononte, po ishte, për jetës vërtetës, kishte probleme. Do me thënë, ishte akoma parsimin e duhur, ishte akoma varfëria, prapambetja, ishin të gjitha fatura që peshonin. Por, dua të them këtë që pra është kombinimi këtyre faktorëve që jetën e shtetit filloi dhe konflikti botëror, pastaj në 14-ën dhe nuk pati kohë të merrte frym dhe të rritej si duhet. Mirë, ka shumë pika tjera që do doja t'i trajtonim në fakt, përse janë shumë interesante, çfarë ndodhi më pas me Ismail Qemalin, pretendimet se u helmua, nuk dish në mënyrë natyrshme, fati fëmijëve e tij. Ismail Qemalit.
është 100 vjetori Ismail Qemalit vitin tjetër, Po, kështu që mund ta trajtojmë. Fati gjithë atyre që ishin pjesë e kabinetit qeveritar e firmëtarëve të tjerë që nuk arritëm t'i përmendi, por një pyetje të fundit doja ta bëja meqense zoti Shaban Murati që njohim gjithë, që është studiues, diplomat i njohur, ka nxjerrë një dokument sipas të cilit shpallja reale pavarësisë është bërë në 27 nëntor në Durrës dhe ka nxjerrë një letër telegram të nënkonsullit të Austro-Hungarisë në Durrës, von Rudnej. Po. Profesor Feriti, edhe unë e kam parë, po mos e kishte bërë profesor Feriti, do jepja unë përgjigjen në momentin që u shpall, po e bëri profesor Feriti. Ajo është një dokument i Paris së Durrësit, e cila kërkon ndihmë nga Austro-Hungaria, po afrohen trupat serbe në Durrës. Kjo është e vërteta e dokumentit. Pra, ata që e kanë nxjerrë, do ishte mirë ta lexoni një herë. Po të lexonin dhe polemikat tona në shtet janë bërë në vitin 2000. Dhe atëherë të jemi korrekt me dokumentin. Është paria e Durrësit, e të gjitha besimeve fetare, e cila përpara kërcënimeve orë pasore që po kërcënohej Durrësi nga mbërritja e trupave serbe, i thonë kemi nevojë për praninë tuaj që të frenohet mbërritja e tyre në Durrës. Raporti më i saktë është i konsullit austro-hungarisë së Lejnac në 1912, që është një dokument shumë i njohur që është përthyer prej shumë kohësh, i cili raporton Vjenës edhe për orën se kur u mblodhen, edhe pse çfarë diskutuan, edhe që ngritën flamur. Pra, është një çështje përmbyllur, unë nuk e di pse ngrihet sërish një fortunë në gotë, do të thëmë për këtë çështje. Nuk ka dyshime për Për datën, arsye se shpalljet të Pavarësisë ka pas edhe në Elbasan, ka pas edhe në Durrës, ka pas edhe në Tiranë. Tiranë. Publikisht, E kemi bërë në 12-ën, unë e kam publikuar, si që tha kolegu Egro, atëherë replikën, ishte një zotëri e Qerem Zenelaj që publikoi një dokument me gabime në përkthim e tjerë, dhe ngatrohet, çuditërisht ngatrohet, porosia që dha Ismail Qemali, e përmendi dhe kolegu, që të shpallej pavarësia në qytetet kryesore të vendit. Para se të bëj kuvendi, prandaj ne rrethet ju e shifni sot që e festojnë për para, Elbasani gjithashtu. Ishte fjala që të dilej për para se po marshonin serbët, po dilnin në Durrës, bilës ishin duke dalë. Dhe ta bënin fakt të kryer, feta kompli, ngjarjen e madhe të pavarësisë në çdo qytet. Dhe ju përgjigjen, ju përgjigjen patriotët. Refik Toptani e ngritin Tiranë, në Elbasan gjithashtu, Aqif Pash Elbasani, në Durrës gjithashtu që është e përmendi dhe kolegu. Kështu që këto nuk duhen ngatruar me kuvendin e madh dhe ngjarjen e madhe të shpalljes së pavarësisë të përmasave kombëtare. Ne historianët e kemi shumë kollaj të bëjmë skupe, po matemi shumë për t'i thënë gjëra. Dhe më çudit fakti që edhe njerëz që nuk dinë as gjuhën, as gjuhën e dokumentave, as marrin guximin edhe hedhin të pavërteta nëpërmjet dokumentash që. Pra, duhet jemi shumë të kujdesshëm për të analizuar, për ta lexuar një dokumentin. Se dokumenti është shumë i qartë, unë se kuptoj pse ngrihet kjo kur dokumenti është shumë i qartë. Unë s'arrit të kuptoj pse është lexuar në mënyrë tillë kur ai osmanisht është shumë i qartë. Shumë i pastër edhe shumë i qartë. Ta bëj dhe një pyetje të fundit fare, për këtë dua përgjigjen shumë të shkurtër, nuk e di kush do më përgjigjet, meqense përmenda disa herë fatin e të gjithë atyre që duhet ishin protagonist dhe heroj ndër vite për këtë akt, por që përfunduam shumë keq. Sot ne kemi përcjell edhe një kronik këtu në ABC News për një nga personazhet që tek filmi Nëntori 2 ne e njohim si Karroxhiu, i cili i luajtur nga Robert Nrenika që përcjell Ismail Qemalin dhe që e shoqëron, por që në të vërtetë në histori reale ka qenë Hayreddin Cakrani, një nga bejlerët e Myzeqes dhe filmtari për Fierin dhe... Nuk ka qenë... I Mallakast. Ai ka qenë njeriu që i mori dhe i transmetoi, ishte figura kryesore e zonës. E organizimit dhe... Okej, po sipas dëshmive këto që kishin nxjerr thoshin që ka qenë filmtar.
Film po. Filmtar, pra, filmtar. Po. Nuk ishte karrocier, jo karrocier. Karrocier ka dalë tek nëntori 2, e kanë nxjerrë tek nëntori 2 tek filmi. Tek filmi, sepse kemi dhe pamjet, kjo është, këto janë sarajet e familjes Sakrani. Familje shumë e hershme, shumë e vjetër, shumë e fuqishme. Një nga familjet më të fuqishme që u zhduk, nuk i ka ngelur më asnjë gjurmë. Me pak fjalë për skenarin e filmit për të arritur dhe për të kuptuar. Atëherë jemi në vitin 82 apo 81, se kur është ndërtuar, duhet që t'jetë edhe dikush nga klasa fshatarësia ose le të themi nga klasa punëtore, atëherë zgjidhet karrocieri për arsye ideologjike. Ndërkohë zgjidhet karrocieri që është një njeri që vjen nga shtresat e varfra dhe që qëndron besnik. Në opinionin shqiptar mbeti si personazh historik. Filmi ka vlerat më dha. Vlerat të mëdha, normalisht. Filmi ka vlerat më dha, po ama këto që po thot kolegu e ka pas për harat. Familja Sakrani, e cila s'ka ngelur më asnjë gur atje. Ai janë botuar kujtimet e një firmëtari. Janë botuar kujtimet e një firmëtari nga familja. Unë para një jave i kam riprezentuar në Muzeun Historik Kombëtar dhe aty bëhet shumë e qartë që Ferit Sakrani, pra networku i familjës së Bejlerëve, atë që neve forëm bën të mundur kalim jo se ishte karrocier, por nëpërmjet njerëzve të tij, se kjo është një familje e cila ka hapur shkollën shqipe, në Sakran dhe e ka mbajtur shpenzimet e veta deri në vitet 40 e ca, po janë gjetur edhe dokumenta më pas që tregojnë. Patjetër, janë kujtimet e një firmëtari, janë kujtimet e familjet e mëdha që kishin kontribut. Juli ka një gjë, komunizmi bëri një gjë. Pyetjen për këtë i kisha pyetjen. E mora si shembull se ndoshta është një nga zhdukjet pa namë nishan kjo e Sakranit, po dhe fati tjetër pak a shumë ishte kështu. Komunizmi eliminoi mund të themi shumicën e këtyre që nuk kishin vdekur apo nuk kishin ashtu gjatë kohëve të mëparshme, i eliminoi si armiq në mënyra të ndryshme. Ose i mënjanë. Por është veçori kjo drama jonë në histori, që si që u eliminuan këta të pavarësisë, ashtu ju keni për shembull generalet e luftës së dytë apo njerëzit të gjithë patën të njëjtin fat gjatë regjimit komunist, apo jo. Unë për shembull shikoni ju bashkëpunëtorët kryesor të Enver Hoxhës gjatë luftës, po komandant brigadës. Pak më e kuptueshme se sa pjesa që ishte përpara Enver Hoxhës që kishin tjetër rol. Në film për shembull keni një moment ku Ismail Qemali takohet me delegati i Gjirokastrit Hysén Hoxha që jep dorën. Gjë që nuk është, sepse nuk ishte një nga firmëtarët e Pavarësisë dhe u hoq firma në mos gaboj emitat fraqe dhe u vendos firma Hysén Hoxhës, u retushua në dokumentin zyrtar. Mirë, shkojmë në pjesën e errët të historisë pastaj që vlen të ketë një emision tjetër për ta diskutuar. Ju falenderoj, faleminderit që ishte në studio. Pushtetet kështu operojnë gjithmonë. Edhe Ahmet Zogu në vjetor s'kishte marrë pjesë, por u përpoqën ta bënin gjatë kohës mbretërisë u kishte marrë pjesë në shpalljen e pavarësisë. Faleminderit profesor Duka, faleminderit Dorian Koçi, faleminderit Drita Negro, ishte kënaqësi që kisha sonte në studio edhe një herë me urimin gëzuar festën e pavarësisë apo festën e flamurit, siç jemi mësuar ta quajmë të gjithë, ndajemi këtu për sonte. Mirupafshim.